Këto video janë nga vizita ime në Hora Arboreshve. E ftuar ishte edhe luajderën, por me që nuk mundi të vinte, ta shtepla zemrën me këto pamje mrekullueshme. Ka qenë një përjetim që nuk gjej dot fjalë ta përshkruaj. Një emocion kaq i plot, sa nuk kisha ndier në asnjë udhtim deri tani. Arborishtja që dëgjoje në çdo ambient, rrugë, kishte një melodi ftuese, sa u thoja të gjithëve, dua të mësoj arborisht. Këngët që këndoheshin kudo, me të gjithë, të dukej si një fest që nuk mbaronte kurrë. Pastaj, parakalimi me kostumet në ditën e Pashkës, që ishin që nga vitet 1800, ishte një tjetër magji, diçka shumë speciale, ku gjithkush buzëqeshte duke të përshëndetur. Gëzuar Pashkë! Uroj që çdo shqiptar të shkojë të paktën një herë në Hora Arboreshve. Meshat të cilat mbaheshin arborisht ishte një tjetër befasi për mua. Dhe një tjetër fakt për ta dhuruar arboreshët e Horës, se si në 5 shekuj ata kanë mundur që ta mbajnë kulturën e tyre të pacënuar. Headspeaker. O shumë se fane, po ta bëjna sonte, sa në qele dumi abri. O shumë se fane,
fëllënzo Dil prej ujit o mos të shkure Dil prej ujit o mos të shkure Fëllënzo, fëllënzo Fëllënzo, fëllënzo Ty me unë ty nuk të ngase Sa për synit o të përkase Të të shof a je bukur A je rumbullë por si ku E dopo aver ringraziato il sindaco, la Proloco e tutti voi che avete contribuito per la realizzazione di questo evento, un saluto particolare lo voglio rivolgere a quelli che sono di Piana degli albanesi. Auguri a tutti voi e alle vostre famiglie. Questo è un periodo in cui le case si colorano di nuovo e si riempiono, perché immagino che ci saranno tanti di voi che stanno fuori e che sono qui a casa per passare la Pasqua insieme. Ecco, a voi che siete di Piana degli Albanesi ma che abitate fuori, voglio augurare di passare giorni di serenità insieme ai vostri familiari e ai vostri amici d'infanzia, perché qui siete cresciuti e questo è per sempre il vostro paese. Pace e serenità che auguriamo a tutto il mondo, non solo a questo paese. Preghiamo veramente perché ci possa essere nel cuore delle persone il seme del perdono.
Këndoni dhe një herë, këndoni. Se është nga zona ime. Afërdita, lutem. Këndoni dhe një herë, hajde. Këndojmë një surprizë, ma një të këngë. Pa. Se do me qitë festë. Pe rrugët tona vejme vegin mor. Shpejto që shtu? Për jetës na kërkon. Ja ku jeni ju, të mire dhe të shtrejt. La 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 la. Avanzat të. Oke këto. Jo. Ha. Alo, këndojmë. Edhe njerë. O mirë se, Se na jetët, o mirë se ju gjetën gjithve, rrugës bashkuar na kërkon sot jeta. Wala. me dalë, me shumë djeje, me parpare. Ungritë si të lartë ka kjenjat, pashë një kiftë që flisi rëgjane. Ai më vrejti me ato si gjata landishrat e zonja se shumëri. More kalarta, poshtë të hora, pashë një lule që bujë kje. Bravo. Ale, Përnofta ale blia. këndojmë, u të pashtë të banakherë se këndojmë të hora. Të pashtë të banakherë, mirë të vrejtë e më bëlkjeve, së brëntime ti me breve, si një copoj bujuresh. Kur të pash me atë dritare, unë një lure ti të lipa, edhe ti me si unë më shtipa, khire e brëndë ngu ke gjithë. Bravo. Na kënaqi Arbreshi. Kjo një fjallë, një këngë vjetër të forës, që kur burre, kur djali njeh nuse. Nuse. E këndoj të këndoj, që këndoj në vitë. E motivir këtë. Pra kemi edhe një atër, një ditë ndodhe të vete shkëmbë. Shkëmbë ishtë një vend të forës, që shkon një, të hora shkon një lumë, jo? Tu shkon një lumë që vete sos të likeni. E bërën një ditë ju ndodha të veja të shkëmbi, pash një kopile si një fjetërari. Një trunda file mjodha të grëmbi, me mira lule që bunë. E jani gjinde, e jani vreni, hajdic kremina. E jeni kopije bashkë, e një këndoni valoni mene. Ka thonë valoni mene. Sa bukur, fantastike. Na kënaqi. Mrekulli. Ja, Salvador. Arbreshi tjetër.